Të nderuar miq, veteran, komandant njësive tona Gjenios dhe artilleris. Historia ka bërë që për vjetori dy festave tre parteve të shuar atë forcave tona të armatosura, si kurse janë ato të Gjenios dhe të artilleris, natyrshëm të vi i dubluar. Gjithsesi, kjo nuk relativizon as pak rëndësin e të dyjave. Përveç ndjesis pozitive që mje pjesmarja në këtë eveniment, më duhet pohoj se nëse ka një forcë që i jep kuptim atributit ushtri e qytetarëve të saj, kjo është arma e Gjenios. 97 vjet më parë, në janar të vitit 1921, kjo armë nisi rrugën e saj përmes punës, sakrificave, në shërbim të jetës dhe sigurisë popullit në kushtet e paqes. Veprimtaria juaj ka shënuar rubrikat të pafundme kontributi, ku puna juaj ka ndikuar drejtpërdrejti në përmirësimin e jetës qytetarëve tanë. Cilësinë e ministrit mbrojtjes garantoi se forcat e armatosura do të jenë pranë komunitetit në çdo ditë të vitit, duke ju ndodhur pranë çdo njeriu, kryesisht atyre më të dobëtve dhe më të pafuqishmëve, për t'ua bërë jetën më të lehtë dhe për të përballuar bashkërisht të gjitha vështirësitë. Vetëm 3 muajt e fundit, efektivët e Gjenios i kanë ardhur ndihmë mbi 25.000 banorëve në zonat më problematike, duke ndërtuar 12 ura. Por jo vetëm kaq. Njësitë dhe repartet xheniere kanë marrë pjesë në riparimin e rrugëve, në tharjen e knetave, në ndërtimin e kanaleve bonifikuese, argjinaturave, hidrovorëve, ujësjellësave, eliminimin e pasojave të fatkeqësive natyrore si tërmetet dhe përmbytjet, pa harruar dhe ndërtimin e tuneleve dhe bazave tona ushtarake. Përballimi me sukses si emergjencave civile në ditët e para të muajit dhjetor ishte treguesi më i mirë se forcat e armatosura janë kryer detyrës në çdo moment me atë dhe dashuri dhe me përkushtim të jashtëzakonshëm ndaj punës. Krahas kontributit në ndërtimin e urave në kohë rekord, efektivët e komandës mbështetëse shpërndan mbi 800 ton produkte ushqimore dhe blegtorale në 6 bashki. Më shumë se 5.000 familje u asistuan nga efektivët e forcave tona të armatosura për të kapërcyer pasojat e përmbytjeve. Sot duhet vlerësoj edhe efektivët e kompanisë të eliminimit materialeve të rrezikshme EOD, kontributit cilve është vlerësuar dhe nga drejtues të misioneve në vëndet ku ne aktualisht jemi të pranishëm, si në Letoni dhe në Mali, dhe kjo është një tjetër provë e profesionalizmit të ushtrisë shqiptare. Sot, duat ju them falemderit me kokën lartë të gjithë ju të nderuar efektiv të pranishëm këtë ceremoni, por edhe çdo efektivit forcave tona të armatosura që po na ndrisin faqen ko lufte dhe paqeje, në mot me diell dhe me stuhi, me një shpërndarje gjeografike që tani më i tejkalon edhe kufit tanë. Me këtë rast ne kujtojmë sot oficerët, ushtarët, civilët, të gjithë ata që i kanë kushtuar jetën, mbrojtjes dhe rimëkëmbjes tadheut. Të nderuar motra dhe vëllezër në uniform, sot festojmë edhe 97 vjetorin e krijimit batalionit artilleris, e cila në tërsi e armëve të rënda të zjarrit dhe trupave ushtarake të pajisur me to, simbolizon reagimin ton të strukturuar si shtet, qysh prej ditës krijimit të ushtrisë shqiptare. Shekulli që shkoi, me gjithë kompleksitetin dhe problematikën që solli, mbar vetvete një historik të natyrshëm për gjitha armët e ushtrisë tonë. Krijimi dhe zhvillimi i mbrojtjes Tadeut është i lidhur me zhvillimin e mjeteve sulmuese, toksore, ajrore dhe detare. Sot jemi në kushtet e ristrukturimit shekullit të ri, i cili gjithashtu paraqet jo pak sfida dhe rreziqe, ka shi një sigurie të paqëndrueshme në mbar botën. Por gjatë viteve të fundit kemi bërë përpjekje duke shënuar rezultate konkrete në modernizimin e mbrojtjes tonë. Rikonfirmoj se qeveria shqiptare dhe Ministria e Mbrojtjes është angazhuar në një proces modernizimit forcave të armatosura me synim rritjen dhe përmirësimin cilësor të kapaciteteve operacionale dhe strukturave tona ushtarake, veçanërisht atyre strukturave që janë pjesë e mbrojtjes kolektive të NATO-s. Mbetem besim plot se investimi në të ardhmen e forcave të armatosura e bën Shqipërinë një vend më të sigurt për të ardhmen e brezave që do të vinë. Me urimin për të qenë gjithmonë kryet zbatimit detyrave, me cilësi dhe në kohën e dur, si ministre e mbrojtjes, shpreh bindjen se artilerët dhe xhenierët e forcave tona të armatosura do të punojnë me përkushtim dhe me përgjegjësi të plot për realizimin e misionit kushtetues dhe detyrave që do të ngarkohen, duke ngritur edhe më lart emrin e nderuar të ushtrisë shqiptare. Gëzuar dhe urime të gjithëve.